Mirë se keni ardhur në Ekopolitikë me mua Besart Kadian. Gjatë gjithë kohës dëgjoni për tema të ndryshëm si kriza financiare, kriza e eurozonës, oligarkia, rritja ekonomike. Dhe shpesh herë lajmet janë të shkputura dhe mundohemi të japim kuptim se cilës për tyre për të kuptuar realitetin dhe më pas vendimet që merr secili prej nesh. Vetëm para 11 vitesh faktikisht ka qenë kriza më e madhe e 100 viteve të fundit, kriza financiare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që më pas u reflektua edhe në vende të tjera të botës. Shqipëria që për asaj periudhe ka patur ritme të rritjes ekonomike të ulta. Më pas ajo çfarë ka patur fenomen Shqipëria është emigrimi në masë. A janë këto fenomene të lidhura? A kemi në prag një krizë të madhe financiare, e cila më pas sa e përgatitur është Shqipëria për të? Janë tema të mëdha, por që gjithsesi prekin jetën tonë të përditshme në një mënyrë ose tjetër. Për diskutuar për këto kam të ftuar profesor doktor Ardian Cifici, mirëmbrëma, faleminderit që po na ftesë profesor, si dhe zotin profesor doktor gjithashtu Arjan Kadare, mirëmbrëma, faleminderit që po na ftesën. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Dhe tema e sotshme ka të bëjë me apo përsëritjet një krizë financiare dhe e lidhim me librin tuaj të fundit, Anatomia e një krize financiare, e cila fillon me shprehjen e Warren Buffett që thotë, në botën e paras dhe financave ekzistojnë vetëm dy rregulla fondamentale. E para të fitosh gjithnjë sa më shumë para dhe e dyta të mos harrosh kur rregullin e parë. Pra krizat financiare fillojnë vetëm nga dëshira e njerëzve për të bërë para dhe për këtë arsye janë të pa kufij dhe çojnë në krizë dhe për këtë arsye është e pashmangshme një krizë e ardhshme? Natyrisht që është e pashmangshme, mund të ketë natyrë tjetër. Po fakti që ju përmendet 100 vitet e fundit dhe kjo është kriza më e madhe, po t'i referohemi historisë kapitalizmit, parte në 300 vitet e fundit, kanë ndodhur mbi 35 kriza, kryesisht financiare apo ekonomike apo të lidhura të dyja bashkë. 35, duke filluar nga kriza e tulipanëve në Hollandën e fillimit të shekullit 17 deri te kriza e fundit, por dhe mini kriza nëse mund t'i quajmë kështu, që janë kryesisht rajonale ose në sektor të veçantë. Pra, në një farë mënyre, gjithë historia e kapitalizmit si bashkëkombëtar ka pasur krizat ose ciklet e ndryshme, ulje ngritjet, që kanë qenë ekonomike, financiare ose me natyra ndryshme. Dhe me që ju lexuat Warren Buffett, unë po përmend një shprehje të Newtonit, i cili humbi gjithë pasurinë që kishte gjatë gjithë jetës, se mori pjesë në një skemë piramidale financiare të kohës vet, dhe kur e pyetën që si ka mundësi që një intelektual shkencëtar kaq i madh sa juve arritet në këtë pikë, tha, me sa duket jam i madh për parashikuar yjet dhe lëvizjen e kozmosit, po jo për të parashikuar veprimin e mendjes njerëzore përballë paras. Pra, në këtë sens, gjithë financiarizimi dhe monetarizimi, po themi, i botës, sidomos në 100-150 vitet e fundit, është lidhur gjithmonë me paranë dhe me pjesën financiare. Po ta lidhë edhe me imazhin, pra kemi ariun kur në kupton kur tregjet janë të fjetura dhe kemi apo jo demit kur tregjet janë të... Kjo është simboli i Wall Streetit. Wall Street, po besoj, po. Ariu nënkupton stabilitetin, qetësinë dhe një lloj sigurie më afatgjatë, kurse demi dëshirën për risk, dëshirën për rrezik edhe për aventura të reja, themi në emër të fitimit. Në 2019, 11 vite pas krizës, apo ridiskutohet mundësia një krize të re, sidomos me rritjen e normave të interesit, të paktën kështu pretendohet me rritjen e normës nga Rezerva Federale? Përgjithsisht janë më të qetë, domethënë rritja e normave të interesit është pezulluar në eurozonë, domethënë me lajmet e fundit jo fort të mira, domethënë për zhvillimet ekonomike nuk pritet së shpejti, bile dhe presidenti i Bankës Qendrore Evropiane tha që ka kohë për rritjen e normave të interesit me fjalë të tjera. Ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara ka ecur më përpara norma e interesit, por edhe atje situata është më... Domethënë inflacioni nuk shikohet akoma në horizont, të jetë një rrezik, domethënë i cili do të sillte rritje të normave të interesit. Unë them që kriza ishte aq e madhe sa që ekonomitë nuk po shkojnë në normalitet, në sensin që nuk po shkojnë në normën mesatare afatgjatë interesit. Janë akoma në norma shumë të ulta, kështu që mendoj që... Pa ka nxitur kjo kosto ulët risk më të madh nga investitorët, pa njësoj si para krizës vitit 2008. Rreziku është madh, po domethënë të mos harrojmë që normat e interesit janë akoma shumë të ulta dhe rreziku i inflacionit është
është goxha i largët, mendohet që duhet të jetë i largët, kështu që tregjet janë në nivelet më të larta. Ka një sinjal që kurba e jieldeve që i thonë, domethënë është invertuar, domethënë është kthyer mbrapsht që sinjalizon recesion, por një pjesë e mirë e ekonomive janë në rritje, kështu që nuk shikoj një rrezik iminent. Është një pjesë, por nëse më ndihmoni gjë tek pamjet e mëparshme. Ju thoni zoti Civici, Cassandra e Wall Streetit, që ka të bëjë me Rubini, ekonomisti që parashikoi krizën financiare. Regjia një grafik më parë, po. Ja ku kemi krizën e shtatorit 2008, kriza në Wall Street se si filloi. Askush nuk e parashikoi përveç një ekonomisti. Pra, frika është gjithmonë që kriza e ardhshme nuk mund të parashikohet. Ne mund të analizojmë të shkuarën. Është një shprehje shumë e bukur e mbretëreshes anglisë, e cila rreth 2-3 javë mbasi kishte shpërthyer kriza në një takim me studentë dhe pedagogët e London School of Economics, i tha, po të paktën të na kishit lajmëruar për këtë që ndodhi, për çfarë duheni ju ekonomistët, nëse as na lajmëroni, jo më që ta parandaloni. Dhe u krijoi një opinion që vërtet ekonomistët ishin pa hap dhe të pa zot, apo kjo lloj krize ishte një fenomen i ri në shumë përmasat e saj që nuk njihej. Po në fakt, gjithnjë më tepër duke parë se kush kishte folur, si kishin folur, që në 2002 ishin sinjalet e para që shumë tregus po e çonin tregun financiar dhe monetar, jo vetëm amerikan, por ndërkombëtar, dhe Nurieli Rubini e tha hapur në një konferencë në New York, ku bëri dhe një analizë që simas tij fllucka po fryhej aq shumë, fllucka monetare dhe financiare, sa shpërthimi i saj do të çonte në krizë. Problemi është që ai që quhej magjistari i financave, ish Alan Greenspan, ish guvernatori mafat gjatë i Federali Rezervit, imponoi në një farë mënyrë edhe platformën dhe teorinë e tij që nëse tregjet financiare dhe monetare funksionojnë normalisht, ato janë gjendje ta absorbojnë, ta amortizojnë dhe ta thithin fluxin. Pra gjithçka vetë rregullohet në treg. Pastaj në një ribotim që i bëri librit dhe qëndrimeve të tij, bëri mea culpa duke thënë që ndoshta shkova shumë larg me besimin që pata ke aftësia vetrregulluese e tregjeve financiare. Dhe në një farë mënyrë çdo krizë, pavarësisht nga pasojat që ka, nxjerr dhe një mësim nga mbrapa se si çfarë masash duhet. Po ne marrim gjithmonë masa me masa të reja për krizën e shkuar. Natyrisht, për shembull, po të shikosh gjithë këto rregullimet bankare kryesisht, që nga mbyllja e Basel 2-shit, futja në sistem shumë aktiv të Basel 3-shit, fillimi i diskutimeve për Basel 4, pra në një farë mënyrë rritja e kontrollit dhe rregullimit të tregjeve bankare, financiare dhe monetare, duket që është receta që të paktën kjo lloj krize mos përsëritet. Por ato janë si gjarprin, si të thuash, shkaqet, dhe gjithmonë po t'i referohesh edhe historisë, ndodhi kriza e internetit, ndodhi kriza, ka pasur shumë krizat një natyre që nuk njiheshin dhe lidhen edhe me fenomenet dhe me zhvillimet e reja. Bile për ta përfunduar këtë pikë do thoja që edhe kjo krizë efektin kryesor e pati nga ato që i quajtën produkte derivative. Pati disa inovacione të panjohura financiare dhe monetare, të cilat krijuan ato që i quajtën produktet e infektuara dhe pastaj infeksioni financiar dhe monetar u përhap në gjithë sistemi bankar dhe sistemi financiar. Natyrisht ky ishte mësimi më i madh i frenimit të aventurizmit financiar dhe monetar në bursë nëpërmjet këtyre produkteve që dukeshin shumë joshse në momentin e parë, po nga ana tjetër Po gjithsesi pas asaj bota ndryshoi dhe po të kalim te grafiku tjetër, ju lutem, ndryshoi edhe për realitetin shqiptar, apo jo, nga normat vitet 2000 deri në 2010 kur Shqipëria pati rritje të lartë ekonomike, shohim pastaj që kemi ngadalësinë të rritjes ekonomike nga viti 2013. Ajo rritje që kemi është sërish nën potencialin e vet. Në fakt, duke qenë se në Shqipëri erdhi dhe gjithmonë Shqipëria ishte vala e tretë se ku vinte kriza. Ndodhi fillimisht në Amerikë, pastaj u përhap në vendet e zhvilluara, kryesisht në Europë dhe në vende të tjera, dhe pastaj në vendet që ishin të lidhura me këtë. Dhe neve në një farë mënyrë nuk na pregu direkt kriza financiare dhe monetare, sepse ishim të paintegruar dhe të papërfshirë në gjithë këto mekanizma që shkaktuan krizën. Aq më tepër që edhe bankat që ishin prezente këtu shumë pak ishin përfshira, por neve na erdhi si val kur kriza financiare u shndrua në krizë të ekonomisë reale edhe krizë sociale. Dhe kjo shpjegon që neve nga një rritje ekonomike që ju afruam gati 8%, përfunduam në 2013 në 0,9%. Dhe nuk ka shpjegim tjetër
se sa efektet e krizës që u transmetuan në Itali, në Greqi, në Gjermani, në gjithë vendet partnere, po dhe burim remitancash për Shqipërinë, që u reflektuan në këtë. Kam një pyetje, e lidhin bashkë, por diskutimi është qofse Amerika, Gjermania, këto vende që u prekën, dolën pas 2 vitesh, pas 3 vitesh nga recesioni, dhe sot Gjermania ka papunësi 4%, Anglia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës 4%, pra afërsisht zero se minimum historik. Vendet si Shqipëria kanë mbetur vend numëro, praktikisht. Pas si shpjegohet kjo rritje ekonomike kaq e ulët e Shqipërisë, pas kaq vitesh? Unë mendoj që tregu në vendet e zhvilluar, në Amerikë, në Gjermani, domethënë, është një treg që është shumë i qëndrueshëm, resilient që i thonë. Domethënë, politikat ekonomike atje zënë vend dhe reflektojnë shpejt në vendimet e agjentëve. Dhe pavarësisht se kriza u origjinua atje, ishte një krizë që me ndërhyrjet e politikë bërësve dhe me funksionimin e tregut, bërit mundur që të rigjallërohet ekonomia dhe të filloj të marrë veten, domethënë. Po të shohim bile, ata dolën shumë shpejt dhe kapën potencialin e rritjes shumë shpejt, domethënë. Dhe gradualisht dhe punësimi pastaj u përmirësua shumë, edhe kjo solli që ekonomia sot performoi shumë mirë në këto vende. Kriza i kishte origjinë atje, ata patën krizë të thellë, por kaluan shpejt. Shqipëria ndërkohë pse është me këtë ritme kaq shtuta ekonomike? Unë mendoj që Shqipëria varet nga flukset e kapitalit huaj, se është vend që megjithse kursen nuk ka burimet mjaftueshme financiare. Domethënë varet nga ndikim. Dhe fillimisht, po të shohim, ranë remitancat, dërgesat e emigrantëve, ra kërkesa për sektorin e ndërtimit, dhe sektori i ndërtimit e psoi goditjen i pari, domethënë nga gjithë sektorët e tjerë. Sektori i ndërtimit kishte qenë motori i rritjes ekonomike, zhvillimi i ndërtimit, domethënë pati goditjen i pari dhe kjo u përhap dhe në sektorët e tjerë, sepse sektori i ndërtimit thith dhe inpute nga sektorët e tjerë dhe është një sektor i rëndësishëm, kyç. Kjo solli që të binte kërkesa e brendshme, pra ran dërgesat e emigrantëve, ran flukset e kapitalit të huaj, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në vende të tjera. Ra rritja ekonomike, nëse bie rritja ekonomike, fillojnë edhe dalin problemet me kredit, dhe sidomos një pjesë e mirë e kredive të sistemit bankar doli kredi me probleme. Kjo solli që të ngurtësoj dhënia e kredis, dhe kjo solli që domethënë të mbidhe më pak për prodhimin e ardhshëm, dhe kjo solli që Shqipëria të ketë ritme të ulta rritjes ekonomike, po të shohim na ka shoqëruar një kredi e lartë me probleme e sistemit bankar, ka humbur, si thua, besueshmëria. Po thuaj se 1/4 apo jo? Eksakt, 1/4 ishte me probleme dhe 1/8 ishte e pakthyeshme, domethënë e keqe. Këto janë marzhe të larta, domethënë, dhe kjo e solli që edhe kreditimi është apo jo në pothuajse në nivelet e zero që kreditimi që atëherë vazhdon në nivele stagnacioni, duhet thënë që ka një përmirësim të mirë të cilësisë së kredive aktuale të sistemit, domethënë që kjo është për individ apo jo, se sa jo, është përmirësuar cilësia, domethënë janë pastruar kredit me probleme, dhe kjo është një nga arsyet që edhe kreditimi ka qenë stabil, parashikimi është 2019, 2020, 2021 do të qenë se dhe ndërtimi duke si i rigjallëruar. Ju mendoni që rritja ekonomike do jetë më e lartë e Shqipërisë? Pa duke bërë analizën që këto mund të qenë arsye pse ngadalësuan. Po një faktorë pse mund ta përshpejtojnë? Unë them që jemi në një situatë që jemi poshtë potencialit akoma. Kemi pasur një bonus të investimeve të mëdha, po të cilat bonus i cili do dobësohet gradualisht. Po që mund ta prejë pak më vonë. Teksa ato investime zvoglohen, është e mundshme që sektori i ndërtimit të japë një gjallërim të ekonomisë, por nëse nuk zhvillohen sektorët e tjerë, edhe impulsi i sektorit ndërtimit do vi duke u zbehur. Pra impulse të përkohshme që se mbajnë. Nuk është se ai është një burim afatgjatë i rritjes ekonomike. Ndani ti një mendim? Kam lexuar një analizë, më pëlqeu shumë një shprehje që thoshte çfarë ndodh me vendet e rangu 3 të sistemit ose të 4-të, që e marrin si pasojë krizën, pësojnë gjithë efektet e bishtit të bishave. Në sensin figurativ, që 2 bishat e mëdha ose 3 të mëdha që janë ekonomitë më mëdha të botës, sistemohen nga kriza zën vend dhe pastaj gjithë
sa zënvëndat dhe lëviz bishte që stabilizohen, gjithë pasojat shkarkohen dhe shkojnë ke vendet e tjera. Dhe mendoj që në mënyrë figurative i njëjti fenomen ka ndodhur dhe ke neve. Po të shikojmë pse ra rritja ekonomike, duhet kthehemi pak më përpara pse patëm rritje ekonomike në periudhën të patëm dekadën para krizës, ku dukej që edhe investimet ishin më të lehta, edhe kredit ishin më të lehta dhe më fitimprurse, dhe në një farë mënyrë edhe remitancat, se duhet të pranojmë që akoma me gjithë disa ndryshime të lehta strukturore, ekonomia jonë është ekonomi konsumi, më shumë se sa ekonomi prodhimi dhe eksportet. Dhe në momentit që bien mundësit për konsum, dhe këto nuk kompensohen me investime, qoftë financime publike, investime private, ose investime të huaja direkte, natyrisht që rritja ekonomike do vi duke u ngushtuar. Dhe ne në fakt ajo gjë na ka ndodhur. Dy partnerët tanë më të mëdhenj. Mos harrojmë që pavarësisht se ku regjistrohen investimet e mëdha të huaja direkte, shifra e fundit ishte që Zvicra ka dalë në vend të parë për sa i përket stokut të investimeve të huaja direkte në Shqipëri. Është fiktive në kuptimin si Zvicër, sepse janë shumë vende që janë regjistruar në Zvicër. Greqia që ka qenë me stokun në vend të parë me stokun e investimeve në Shqipëri, dhe pastaj Italia ose vende të tjera ishin vende që u prekën nga kriza. Dhe neve them që na preku ekonomia reale dhe ato vende, pavarësisht se tani kanë rritje relativisht të mira, nuk besoj që janë në 4 apo në 3%. Italia as 1% nuk pritet ta ketë rezultatin përfundimtar të 2018-ës, Franca po kështu, çik më shumë Gjermania. Vetëm Amerika ka bërë një hop shumë të madh që pothuajse e çojnë zero pa punësinë, edhe pati një besim dhe një rritje ekonomike, që gjithsesi ishte pak spektakolare dhe e çuditshme, e lidhur dhe me efektin Trump, edhe me elemente. Për të ardhmen, si e parashikoni? Nëse bëjmë analizën me profesor Arjani. Një ndërprer, domethënë çështja e konsumit. Konsumi ka vite që në Shqipëri rritet më pak se rritja ekonomike. Domethënë nuk është se rritja ka ardhur nga konsumi. Konsumi ka qenë një faktor pengus dhe vazhdon edhe sot. Domethënë unë i hodha një sy shifrave, rreth 2.4% është rritja reale e konsumit në vitin 2018. Në sensin që pikërisht pse ka ardhur kjo tkurje e konsumit, ka ardhur edhe kjo tkurje e rritjes ekonomike, jo në sensin që rritja ekonomike bazohet te konsumi. Por një nga shkaqet që rritja jonë ekonomike po çfarë dobësi është pikërisht rënja e konsumit. Domethënë është një rreth 2.4%, jo edhe unë sa them në sensin po them në këtë sensin e kisha për është në 2.4% nga 4% që pritet të jetë rritja ekonomike e 2018-ës. Domethënë konsumi është një pengesë. Ajo që ka bërë diferencën është rritja e investimeve të huaja në TAP dhe në hidrocentralin energjetik. Aty kemi një rritje me 6%, që do të thotë që diferencën nga konsum në rritjen ekonomike e ka sjellë ky si faktor. Po të shohim edhe rritja e rrogave që lidhet me konsumin, ka qenë shumë e ulët, rreth 2%, nga 2014 deri në 2018. Rritja e rrogës mesatare, po, eksakt, rritja mesatare e rrogës mesatare në sektorin privat, që do të thotë rrogat reale kanë rënë, sepse rritja ka qenë sa inflacioni, ndërkohë rroga reale që duhet rritej, saqë është rritja ekonomike që të mbështeste konsumin, nuk ka ndodhur. Pra, ka lidhje të këtyre faktorëve që tregon që nëse nuk mbështetet konsumi, eventualisht rritja ekonomike nuk ka nga të vijë. Ta bëjmë më të qartë për qytetarët. Pra, konsumi është një ekonomi që konsumon, që do të thotë paga është kryesore, remitancat ishin është një faktor ndihmës. Në sensin që qofse se ndoshta është vështirë që të shpjegosh këtu si llogaritet prodhimi brendshëm. Po do ta marrim shumë thjesht vetëm te pjesa e konsumit me këtë pjesë. Ose GDP-ja në të paktën në 20 vitet e para tranzicionit, si pasojë gjithë këtyre efekteve që thanë, remitanca dhe konsumi luajnë një rol të rëndësishëm në raport me prodhimin dhe eksportet. Dhe nëse ne kemi folur shpesh edhe për modelin e ri ekonomik ose modelimin e ri ekonomik, filozofia e këtij modelimi përveç ristrukturimit të kontributit sektorëve në prodhimin e brendshëm bruto, ka qenë dhe kalimi nga një ekonomi konsumi, sepse të krijonin mundësi remitanca të cilat vitet më të mira arrinin në 1.2-1.3 miliard euro në vit dhe natyrisht kishin efekt direkt në një ristrukturim të prodhimit dhe rritjes së eksportit. Por derisa kjo fazë është akoma e dobët dhe nuk po e realizojmë si duhet, efekti jepet dhe ke rritja ekonomike. Po ta lidhim me parashikimin, e dim që nuk mund ta bëjmë jo, deshtoj diçka para parashikimit për punën e pagave që ju përmendët, që u përmend këtu. Neve edhe në raport me vendet e Europës juglindore, po dhe më gjerë,
jemi vendi që ka përqindjen më të ulët të pagave në raport me prodhimin e brendshëm bruto, nëse zgabojmë jemi në nivelet 20-22%. Çfarë thotë? Në çfarë Që do thotë që në tërësinë e prodhimit brendshëm bruto, 20-22% e tij janë paga që nënkuptojnë dhe konsumin. Dhe natyrisht sa më të vogël ta ketë një vend këtë, aq më të vogël e ka dhe fuqinë konsumuese dhe efektin që ka në ciklin tjetër të rritjes ekonomike. Vendet shumë zhvilluara e kanë dhe 40, 45 dhe 50%. Kështu që në këto kushte, neve konsumi, nëse ranë remitancat gati u përgjysmuan, tani kanë filluar një lloj rritje që shpjegohet dhe me ndryshimin e situatës në vendet nga vinë. Ky ishte një nga elementet kryesorë. Pastaj po të shtojmë dhe faktin që edhe privatizimet erdhën duke u zvogluar, sepse po shkonin drejt mbarimit, edhe një pjesë e ndihmave që ne merrnim në situata dhe për arsye të ndryshme u zvogluan se Shqipëria në një farë mënyrë u stabilizua, shto dhe krizën që ndodhi të paktën në sektorin e ndërtimit ose në një sektor tjetër, gjitha këto u reflektuan ke dobësia e rritjes ekonomike. Dhe nëse ne sot kërkojmë një rritje ekonomike, unë mendoj që ka një sens ajo tabela dhe grafik që ju keni atje. Para krizës këto faktorë ishin pozitiv, na prekën deri në vitin 2013, mbas 2013 filloi një cikël rritës, i cili natyrisht mund të jetë 6 vjeçar, 8 vjeçar, 7 vjeçar, ajo ngelet për tu parë. Por nëse s'bën ato që ne i themi reforma strukturore, që rrisin produktivitetin. Dhe a është bërë një reformë reale strukturore këto vite? Kjo është pyetje që adreson a mund të kemi dhe rritje ekonomike. Mendoni që janë bërë reforma reale? Koncepti i reformës strukturore është një koncept i gjerë, po natyrisht që disa janë proces ose janë bërë sepse ka qenë edhe pjesë. Për shembull, këtë e quajnë se një reformë që ka sjell përfitim për ekonominë në tërësi. Për shembull, reforma po them e realizuar mund të jetë reforma e pensioneve, që në një farë mënyrë mendohet që e ka stabilizuar skemën dhe po e nxjerr sistemin nga vështirësitë ku ndodhet. Por shtojnë vështirësi tjera me largimin e popullsisë aktive dhe me zvoglimin e kontributeve. Për shembull, një reformë që ne kemi tentuar po se quam asnjëherë deri në fund ishte reforma e rritjes produktivitetit të ekonomisë shqiptare, rritjes eksporteve. Por reformë strukturore është edhe ndryshimi i strukturës nga një ekonomi bazuar në sektorin shtetëror dhe publik në një ekonomi që është minën për qenë private. Po këto vitet e fundit, pra çfarë është bërë konkretisht që mund të themi që mund të kemi përmirësim në të ardhmen. Po e diskutojmë pas reklamave këtë pjesë besoj. Po ndiqim emisionin Ekopolitikë para rikthimi i krizës financiare. Diskutimi është nëse bota po hyn në një valë të krize financiare dhe të kuptojmë çfarë ndodh me ekonominë shqiptare, nëse ne kemi në gjendje të bëjmë ballë dhe çfarë duhet të bëjmë. Reklam, kthehemi sërish në studio. Pra filluam një krizë financiare globale, kaluam tek rritja ekonomike e ulët e Shqipërisë, është një pyetje thelbësore që kanë ekonomistët se si kombet të bëhen më të pasura, pra si Shqipëria të bëhet më e pasur. Një argument është se si individi çfarë do të ketë parasysh për të bërë i pasur dhe në Amerikë, nëse mund të kalojmë tek grafiku tjetër, tregjet financiare janë jashtëzakonisht të zhvilluara dhe kanë personazhe të tillë si Warren Buffett, ndoshta njihet edhe në Shqipëri. Ndërkohë, do të kalojmë po tek pamja tjetër, realiteti shqiptar, shumica e njerëzve janë të ambientuar, nëse mund të regjat, më kaloj tek po, një fenomen tjetër, se si njerëzit duan të bëhen të pasur, që është fenomeni marrjen risk përsipër, por kalon tek pjesa kriminale ose tek pasurimi i shpejtë. Të dyja për mua janë fenomene krejtësisht ekonomike dhe nuk mund të them që pasojat mund të jenë kriminale dhe siç është dhe mashtrimi në Amerikë është kriminal, pra edhe kur pasurohesh shumë dhe shpejt. A shpjegon, si thua, energjia e shkuar dëm në një farë mënyrë drejt pasurimit të shpejtë të shqiptarëve, drejt drogës apo drejt zhvillimit të kanabis dhe trafikimit, që ngadalëson dhe ritmin e rritjes ekonomike, të rinj të shumë që shpërqendrohen në studimet e tyre, do të largohen nga Shqipëria dhe kështu me radhë. Pyetja shumë e drejtë, se është pyetja më e qëndrueshme dhe më strukturore. Edhe Adam Smithi, veprën më të rëndësishme e tij ka pasuria e kombeve. Dhe të paktën në 300 vitet e fundit është pyetja që shtrohet, nuk po them çdo 10 vjet, por çdo 20-30 vjet, edhe në nivel ndërkombëtar dhe për vende të veçanta. Dhe natyrisht, duke studiuar eksperiencën e vendeve që janë pasuruar dhe kanë pasur sukses, nxjerrin konkluzione. Dhe faktikisht historia na përball me 3 skenar të mundshëm se si mund pasurohet një komb, sepse individi në fund është pjesë e të tërës dhe nuk vjen thjesht nga pasurimi i individit që të vi pasurimi i kombit, por vjen nga një politik, po themi, ose në një tendencë e përgjithshme që çon pasaj dhe në pasurimin e individit.
Dhe fakti është që 3 janë rrugët që kombet janë pasuruar. Ose duke shfrytzuar burimet natyrore, të gjitha llojet duke filluar nga nafta, nga gazi, nga uji, nga lëndët drusore ose diçka tjetër, ose duke shfrytzuar burimet njerëzore, cilësore, siç po ndodh sot për të mos shkuar shumë larg me inovacionet, me teknologjitë e reja, me startupet, dhe ka vende tipike, po përmend vetëm rastin e Izraelit apo Koreas Jugut apo edhe Slovakisë apo vende tjera që zhvillimin kryesor po e marrin pikërisht nga inovacionet, teknologjitë e reja, startupet, nga burime njerëzore shumë cilësore, drejt asaj që quhet rritje ekonomike cilësore. Ka dhe një drejtim të tretë, që natyrisht Warren Buffett apo Shtetet e Bashkuara janë nivele shumë të larta, po është dhe modeli Singaporit, po dhe modeli Zvicrës, deri diku edhe modeli Slovenisë që kemi këtu afër apo dhe në një vend tjetër, që zhvillojnë shumë shërbimet. Dhe shërbimet fillojnë që nga shërbimet bazike ose themelore, siç janë duke futur dhe turizmin dhe tregtinë apo në mënyrë shumë modeste shërbimet që bëjmë ne me call center apo me tregues së natyrës, se ato vetë janë shërbim, deri ke shërbimet e natyrës tregjeve financiare. Po marr vetëm një shembull, debati sot shtrohet, për shembull, ku duhet bazohet zhvillimi i një vendi dhe për një pjesë që ta lidhet me audiencën. Pra, me këtë pamje që kemi këtu, edukimi për shembull, a kemi në brezin e ri të edukuar mjaftueshëm të çojnë rritje ekonomike në të ardhmen? A kemi në njëjtë mjaftueshëm për të përdorur teknologji tre, po apo jo, dhe pjesa e burimeve natyrore. Po shfrytëzojmë si duhet. Më lejoni ta vazhdoj me shembullin se pikërisht në këtë konkluzion do të dal. Vende tipike shumë të pasura sot, po si pasojë naftës, si Arabia Saudite, Kuvaiti, Katari apo vende të tjera, kanë vite që kanë ngritur një shqetësim. Si ta projektojmë zhvillimin tonë të ardhshëm pa u bazuar 100% ke nafta, e cila një ditë dhe mund mbarojë se mund mos ketë të interes që ka sot me gjithë zhvillimet e reja të burimeve energjetike alternative që po përdoren. Dhe konkluzioni është që në 10 vitet e ardhshme do ta ulim në më pak se 50% varësinë nga nafta, dhe ta kthejmë dhe çfarë po bëjnë? Po zhvillojnë tregjet financiare, inovacionet dhe shërbimet. Dhe rolin për ta bërë këtë strategji e kanë marrë universitetet, e kanë marrë qendrat e formimit profesional. Pra, krahas politikës për të kaluar nga kjo gjendje në këtë gjendje që garanton një zhvillim të qëndrueshëm dhe afatgjatë, roli kryesor dhe ai që pritet ta bëjë këtë gjë është sistemi arsimor. Dhe natyrisht nëse ti nuk i ke të formuar që ta kuptojnë këtë lloj tendence, brezin e ri, që të përfshihet në këtë lloj tendence individualisht po dhe i organizuar, atëherë nuk mjafton vetëm të kesh dëshirën dhe të mendosh që të bësh të politikë, se nuk ke cilësinë e burimeve njerëzore të nevojshme që ta bësh. Burimet natyrore, cilësia e burimeve njerëzore si dhe ofrimi i shërbimeve. Do ta lidh prapë me Shqipërinë. Pra, burimet njerëzore ne, a kemi të keq përdorur, a kemi të keq orientuara? Se fakti është që rritja ekonomike e Shqipërisë nuk, si thua, justifikon potencialin e saj, ose nuk është në potencialin e saj. Është e vërtetë, domethënë Shqipëria është nën potencial dhe unë nuk e di kur do e kapi domethënë potencialin real të rritjes ekonomike. Unë e krahasoj me vendet e tjera që janë rritur në të kaluarën dhe kanë kapur statusin e vendit zhvilluar sot, vendet aziatike, disa vende, Korea për shembull, vende të tjera, edhe më të vogla. Kanë pasur një periudhë rritje ekonomike, të themi me 10 vjeçar, mbi 5%. Vetë Evropa, vendet e Evropës, gjatë periudhës së artë të rritjes ekonomike mbas luftës së dytë botërore, që nga momenti i viteve 50 e sa, deri në vitin 73, patën rritjen e artë, domethënë rreth 5% në vit në terma real. Pra, një vend që të bëhet i zhvilluar, duhet ketë një periudhë të artë të rritjes ekonomike, një periudhë në cilën të rritet mbi potencialin e tij, në mënyrë të qëndrueshme dhe të shpejtë, edhe afatgjatë, në mënyrë që të kapi statusin e një vendi zhvilluar. Domethënë, Shqipëria akoma se ka kapur këtë, ka pasur periudha rritje ekonomike të lartë, por periudha të shkurtra relativisht, dhe nuk po ka Shqipëria një periudhë rritje ekonomike, domethënë në terma më afatgjatë që të kapi nivelin e një vendi me ekonomi më zhvilluar. Përsa i përket drejtimit zhvillimit, përsa i përket aftësisë së rinisë shqiptare sot për të kapur edhe që u thënë nga profesor Cilisi. Unë them që atë rregullon tregu, ne kemi një ekonomi tregu. Në disa sektorë Shqipëria ka zhvillim,
unë më marrë sektorin bankar. Sektori bankar, nga viti 2004, që si thuash, lindi sektori bankar privat në Shqipëri, sot ka arritur një nivel goxha të mirë, është burimi kryesor i financimit sektorit privat, me kredi, dhe është një sektor që punëson shumë njerëz. Unë them që tregu vetë e orienton si thuash edhe i motivon të rinjt me incentiva në mënyrë që të futen në tregun e punës dhe të arrijë sukses. Ai që tha tyve dhe që tha pak më parë, nëse pagat janë të ulta. Jo, unë nëse mund të vazhdoj dakord që tregu i motivon, po të shikojmë se çka kanë bërë vendet që e kanë kalu këtë fazë. Nuk mendoj që ja kanë lënë tregut. Japonia, për shembull, mbahet si vendi i parë në botë që tha që pedagogët dhe universitetit do t'i japim statusin e respektit presidentit, e pagës së drejtorit korporatave, e vlerës së njerëzve më të ditur. Po thonë që ka në dorë diçka shteti. Natyrisht, pa një politikë të qartë, zhvillimore, thonë ju. Arsimore, cilësore, nuk mund të presim që ky treg kaq i dobët dhe me çdo vende pune që ofron, të mund të na bëjë këtë gjë. Kjo bëhet me politika normale, sepse ajo që ndodh në Shqipëri, ajo shpreha që tani është bërë shumë e modës, punë ka, po s'ka profesionist, është e vërtet, po është nga të dy anët. Edhe profesionistët mungojnë, po dhe lloji punëve që janë 90% në treg, janë punë që s'kërkojnë profesionistë një mendim të kjo pjesë? të një nivelit lartë. Unë jam dakord që, domethënë, shteti ka rol në ekonomi të tregu, edhe në drejtim të arsimit ka rol që të mundohet që të ofrojë për qytetarët një arsim cilësor. Aty, domethënë, se arsimi nuk është një sektor fitimprurës. Domethënë, ose ndryrë shteti, arsimi nuk bëhet cilësor, jam dakord në këtë drejtim. Ka dhe drejtime të tjera, jo politikat antimonopol, politikat tjera të cilat shteti duhet luajë rol, sidomos në vende si Shqipëria. Kur them tregu, them pjesa më e madhe e çështjes zgjidhet nga tregu, domethënë. Pavarësisht politikave zhvillimore. Politikat e qeverisë kanë rolin e tyre dhe duhet të luajnë. Që janë orientuese, thoni ju, por jo vendimtare. Mendoj që tregu dhe incentivat të tregut janë ato. Tregu jam shumë dakord në kuptimin që ne duhet t'i japim tregut dhe edhe një qendër formimi profesional që mund të jetë private, edhe një universitet, edhe gjithçka, politikat e shtetit duhet të jenë tilla që ky treg të jetë cilësor në ofrimin e këtij rregullimi. Tregu arsimit të lartë apo i arsimit edhe profesional në Shqipëri? Po ta quajmë tregu se më mirë burimet njerëzore që prodhojmë. Me eksperiencën tuaj. Shiko, qeveritë politike shtetërore kanë orientuar ndonjëherë gjekundi të krah pune? Se sot nëse ju thonë që s'ka profesionist, pa kërkohet nga tregu punës, por nuk ka. Neve nuk është se në strategjitë tona qeveritare të disa qeverive ka munguar edhe objektive për të përshtatur formimin universitar apo profesional me kërkesat e tregut të punës. Apo dhe tendenca që universitetet, shkollat profesionale, deri diku gjimnazet mund të përgatisin në funksion të kërkesave. Por çështja është, nëse ne nuk kemi një strategji të qartë se ku do shkojmë në këto makro drejtimet e mëdha strukturore, pra të japim përgjigje pyetjes që ju shtruhet si pasurohet Shqipëria, me çfarë do pasurohet, me burime natyrore, me kapital cilësor njerëzor, apo me shërbime edhe të nivelit lartë. Sepse duket për shembull fiction thuhet shembulli i Singaporit. Përgjigjja më normale është, ç'na duhet në Singapur, pse na çove kaq larg, Singapuri ka këto, po dakord ka gjithë llojet e specifikave që s'kan lidhje me Shqipërinë. Ama filozofin që ka përdorur për t'u pasuruar dhe për t'u bërë një vend interesant që të fitoj, ka gjetur një... I pyeti konkretin e Ministri i Financave, keni 300 milion euro në dorë nesër, dhe keni një projekt për zhvilluar rrugë infrastrukturë rrugore, apo për të investuar të gjitha në arsim, këtë do zgjidhni? Ose ato, ose në njërë, ose në tjetër. Unë për vete... Po në bëjmë hipotetike për të parë. Të gjitha janë të rëndësishme, po ka një lloj hierarkie. Unë mendoj që defekti që ne kemi sot i ekonomisë shqiptare është i dyfisht. Nga njëra anë është një strukturë shumë e dobët prodhuese, dhe kur ke një strukturë dobët prodhuese dhe nuk prodhon, as nuk eksporton, natyrisht që ke gjithnjë më tepër vështirësi të marrësh ato të ardhura që
ti investosh pasaj dhe të zhvillohesh, që është e para, dhe e dyta ka të bëjë me faktin e një vizioni se ku do shkosh. Shumë dakord që duhen rrugët, as kush nuk mund të jetë kundra, por nëse mund të ekuilibrohen gjithë këto, ju tha 300 milion, por ne baraxhojmë miliarda për rrugët, pa pasur një ide të qartë se çfarë efekti ekonomik do japin këto rrugët. Dhe duke referuar edhe studimeve, shpeshherë investimet në betonizim dhe në rrugë e zhvillojnë infrastrukturën, po efektin punësim dhe rikthimin e këtij investimi e ka afate shumë të gjata. Dhe unë mendoj dhe Ariani mund të ketë mendim tjetër, ne duhet të kthejmë syt shumë nga prodhimi, sepse strukturat prodhuese i kemi shumë të dobta, shumë fragmentarizuara. Fuqinë eksportuese e kemi të dobët, pavarësisht se vende ka sektor që edhe performojnë mirë, dhe mbi të gjitha tani po përballemi më shumë se kur me cilësinë e burimeve njerëzore. Unë mendoj që zgjidhja e problemit është costo-benefit, analizë costo-benefite e një projekti qeveritar, domethënë. Në arsim çfarë vlerë sjell dhe në infrastrukturë gjithashtu. Në qoftë se do ta marrim përpara 15 vjetësh, Shqipëria s'kishte infrastrukturë. Atëherë nuk diskutohej, domethënë, që duhej bërë rruga, domethënë. Një rrjet rrugor normal, një vend duhet ta ketë se nuk zhvillohet as prodhimi, as gjë për gjëje, domethënë. As jeta sociale nuk ka shu, as prodhimi nuk zhvillohet. Domethënë, para 15 vjetësh unë s'do kisha më dyshje që duhej bërë rruga. Sot duhet bërë analiza costo-benefit, domethënë, në mënyrë që të shikohet nëse projekti jep më tepër në drejtim të arsimit, apo jep më tepër në përmirësimin e infrastrukturës. Kalojmë tek një diskutim tjetër. Gjatë rritjes ekonomike që ka patur Shqipëria apo vendet në zhvillim, kemi pabarazi që krijohen normal në shoqëri. Dhe kalojmë tek një pamje thjesht simbolike që shumica e njerëzve shohin njerëzit e pasur dhe thonë që vetëm ata përfitojnë. Pra, një grua, kjo është në Kinë si pamje, po një Ferrari, pra makinë luksoze, dhe një njeri i thjeshtë që gjithmonë admiron. Dhe Shqipëria shpeshe sot pak të thuhet që ka një paparazit të madhe dhe duhet bëjmë diçka për të. Nuk e di nëse ndani të njëjtin mendim. Domethënë, ai koeficienti Gini, ju si ekonomist do përdorni shifrat ekonomike për pa jo perceptimin personal, po çfarë thonë shifrat? Domethënë, nisemi nga shifrat dhe pastaj shohim nëse shifrat reflektojnë realitetin. Domethënë, gjithmonë ne mbledhim dhëna nga të gjitha anët, domethënë, edhe i ballafaqojmë dhe i analizojmë dhe i komentojmë. Domethënë, Shqipëria e ka nisur me një koeficient të admirueshëm, gjithë ishim të varfër në 90-ën, pak a shumë, gjithë varfër. Me kohë janë theksuar, është theksuar pabarazia, dhe po të shohim domethënë sot kemi një pabarazi më të madhe, dhe të dhënat e atij koeficientit që flas tregojnë që pabarazia është rritur në Shqipëri. Gjë që është normale, në një ekonomi tregu do kesh pabarazi shumë të madhe se sa në ekonominë e planifikuar. Domethënë, kjo pritet të ndodhte. Por çdo bëhet në të ardhmen, kjo është për të parë, domethënë, por që janë theksuar pabarazit, janë theksuar, domethënë, nga pikpamja e macave që përdorim ne ekonomistët. Nëse që ka varfëri dhe pabarazi, kjo është fakt. Megjithse është pashmangshme me zhvillimin apo jo? Si koncept. Deri diku i pashmangshme me zhvillimin, se lidhet edhe me modelin që ti ndjek. Nëse do ndjej një model më afër modelit kapitalizmit gjermano-skandinav, social-demokrat në një farë mënyre, vetë modeli dhe gjithë politikat e përpiqen që ta neutralizojnë këtë diferencimin e madh. Po ndjekësh një model më liberal, modeli anglosakson, ka të mirat dhe problemet e veta, e pranon më normalisht çështjen e pabarazive, bile e shikon dhe si faktor pozitiv që pabarazit bëhen motor nxitës që njerëzit të jenë më aktiv edhe të mund të ecë zhvillimi më shpejt. Kjo është çështje e problemit makro. Në një pikpamje të përgjithshme, unë mendoj që natyrisht në këto 30 vjet ne madhemi me veten se me ritmin e tjerëve ndoshta mund duket që jemi më mbrapa, padyshim që ka një ndryshim thelbësor të gjitha gjërave, se duhet të jemi realist. Unë kam punuar për një kohë gjatë Ministrisë Financave me Drejtorinë e Strategjisë Kombëtare, Zhvillimit Ekonomik dhe Social, që fillimisht ishte strategji për reduktimin e varfërisë,
dhe kishim raste edhe të shkonim dhe të kontaktonim që ndodhte në Afrikë, në Amerikën Latine, në Azinë Juglindore, që është treqereku i botës. Dhe faktikisht, duke u krahasuar me vendet e BE-s ose me vendet e zhvilluara, jemi të varfër. Por, duke parë varfërinë në disa element thelbësor që kanë të bëjnë me nivelin e banimit, me nivelin e ushqimit, me nivelin e komunikimit, me këtë infrastrukturën, me energjinë elektrike, me shërbimin shëndetësor, qoftë dhe modest, me mundësitë që ke, duhet të pranojmë që nuk hymë ke vendet e varfra në atë klasifikim që ka sot varfëria në shumë vendet të botës. Kështu që në këtë sens, mirë është që ne shikojmë përpara dhe objektivat i kemi me që do integrohemi dhe në Europë në një farë mënyre të afrohemi mesatares së vendeve europiane. Po çështja për të kthyer mbrapa, pse ka pabarazi? Unë mendoj që pabarazia ka dy shpjegime. Një shpjegim që një pjesë atyre që po themi janë të pasur sot, një pjesë, dhe ndoshta mund të jetë edhe një pjesë e vogël, kanë përfituar nga gjithë mekanizmat korruptiv, klientelist, politik, dhe ndoshta kanë përfituar më shumë se sa edhe meritonin me gjithë që kanë bërë. Po pjesa kryesore e pabarazisë në Shqipëri mendoj që vjen nga efekti strukturor. Që do të thotë, e kam përmendur shpesh, po e përmend edhe një herë, që neve sot, më pak se 10% e aktorëve ekonomik kontribuojnë me 90% prodhimit brendshëm bruto. A 10% e aktorëve ekonomik japin gati 90% të GDP-s, prodhimit brendshëm bruto. Dhe përpasoj dhe frutet e kësaj GDP-e shkojnë po ke ata. Një pjesë madhe dërmuese, qoftë nga pikpamja territoriale. Ne kemi një ndarje që po të shikosh në një zonë ngushtë bregdetare nga Shkodra në Tiranë, në Vlorë dhe deri diku ca ishuj, siç mund të jetë Korça ose në rajon tjetër, është gati 80-85% e kapitalit që ka Shqipëria e përqendruar. Ka të thotë që pjesa tjetër e territorit është jashtë dinamikës ekonomike. Dhe po të shikosh qytetet vogla ose zona, 99% e punësimit, 95% po them, është kërkohet punësim sektorin shtetëror, në shërbimet pushtetin lokal. Pra, neve çështjen e varfërisë dhe diferencimit e kemi më tepër pasojë rajonale dhe strukturimit gjeografik e strukturës ekonomike që kemi, se sa pasojë e klientelizmit apo e korrupsionit apo këtyre elementeve të tjera, e cila gjithashtu është prezente, por nuk mendoj që ajo është kryesore. Pra, strategjia jonë për reduktimin e varfërisë, përveç transparencës dhe gjithë këto shtetit ligjor dhe gjëra të tjera që janë normale që duhet bëjmë, duhet parë me themel nga pikpamja e strukturës ekonomisë. Shumë ne përdorim termin për shembull decentralizim. Po nëse një rajon është i varfër, decentralizimi e bën akoma dhe më të varfër. Ka vite që në Europë dhe në vendet e zhvilluara flitet për delokalizim. Pra për një shpërndarje harmonike të faktorëve të zhvillimit në territorin e vendit dhe në grupet sociale. Dhe natyrisht, duke ditur që një pjesë dërmuese të kësaj e bën tregu me rregullat e veta, kjo nuk përjashton politikat caktuara për ta orientuar të paktën që kjo gjë të ndodhi. Kjo është shumë interesant, se shumë njerëz më fal. Një politikë që e përmirëson këtë pabarazinë është politika fiskale, domethënë taksat. Nëse janë progresive, e zbusin nivelin, sepse ata që marrin më shumë... Ne kemi taks progresive, ka zbutur, mendoni këtë hendek? Diçka e zbut, sepse paguan më shumë taksa ai që bën më shumë të ardhura. Pa e varfëron atë më shumë. Dhe e ul atë dhe presupozohet që nga transfertat të përfitojnë shtresat që fitojnë më pak. Ajo e ul në nivelet 2 deri në 3%, domethënë është politika fiskale përgjithsisht e ul në këto nivele, nuk është se arrin në gjë shumë të madhe, por janë politika që zbatohen. Në vendet e tjera ku taksimi progresiv është shumë më i theksuar, aty efekti i politikave fiskale në zbutjen e pabarazisë është më i madh. Gjithsesi në Shqipëri, në fazën që jemi, unë nuk mendoj që taksimi progresiv, domethënë, teorikisht është diçka e dur, por praktikisht në fazën që jemi, Shqipëria ka nevojë për investime, qoftë në kapitalin njerëzor, qoftë në kapitalin fizik, ti taksosh në mënyrë progresive bën gabim në këtë fazë që jemi. Më mirë lejoje kapitalin që të pataksuash rëndshëm në mënyrë që të investohet dhe ta kthen me punësim dhe ai ta zbut më shumë pabarazinë se sa efekti. Një pyetje vetvetiu, për kam dy pyetje brenda kësaj.
shumica e ekonomistëve paktën që njoh, apo dhe ekspertëve dhe ndërkombëtar, për realitetin shqiptar thonë të njëjtin gjë. Thjeshtoni sistemin fiskal dhe mbani taksë të sheshtë. Faktikisht, vendimarrja politike bën në mënyrën e saj, që të gjithë mendojmë që është e gabuar. Dhe dyta është, pas kaq vitesh kur ka një debat të paktën për mënyrën se si ndërtohen politikat fiskale në Shqipëri, sërish kemi mungesën e një zëri të unifikuar në formë studimi apo të qëndrimit të përbashkët të gjithë ekonomistëve për një dhe institucioneve kërkimore. Dhe kjo është interesante në fakt për realitetin shqiptar pse nuk ndodh. Në vendet e zhvilluara, gjëja që preket e fundit është taksat. Është sistemi fiskal. Dhe gjithë rregullimet që bëhen në emër të sistemit fiskal ose incentive ndryshme apo kompensimeve bëhen me transferta direkte ose transferta indirekte pa prekur sistemin fiskal. Problemi është në Shqipëri, sistemi fiskal është bërë pjesë e populizmit, pjesë e politikës. Politikat fiskale janë pjesë e populizmit politikë. Më shumë se sa instrumentat politikës ekonomike apo të politikës financiare, sistemi fiskal në Shqipëri po ta shohësh, po të bësh një studim korrelativ midis intensitetit ndryshimeve në sistemin fiskal dhe periudhave zgjedhore ose momente që ka konflikte, ka një përputhje shumë të madhe. Çka thotë që ne këtë instrument më shumë e përdorim për vota, për populizëm ose për të gjithë problemet të çastit, se sa e shikojmë si një faktor qëndrueshëm. Tashmë ka kaluar 6-7 vjet, po dhe para 2-3 vjetësh thuaj që në këtë periudhë Shqipëria ka bërë mbi 100 ndryshime fiskale. Si mund të jetë stabil një biznes, si mund të jetë një investim që të ketë një studim fizibiliteti ose një garanci kredie, gjërat e tjera, kur asnjëherë s'është i sigurt se çfarë ndodh me sistemin fiskal. Dhe fakti që të gjithmonë partitë kryesore që janë në pozitë ose në opozitë, pa thënë njërin ose tjetrën se të dyja janë në të njëjtën linjë, gjëja e parë që kundërshtojnë tjetrin është ndryshimi drastik i sistemit fiskal. Shkputje e qartë nga e shkuar, edhe tani për shembull, nëse do mendojmë programin që ka Partia Demokratike, është prapë një ndryshim drastik i sistemit fiskal. Ne emër të mirës gjithashtu, prapë. Në këto kushte, i sakrifikuari ose kurbani është sistemi fiskal dhe eksperienca ka treguar që kur bëhet analiza se sa ndikon sistemi fiskal ke biznesi ose ke individi, mund duket e çuditshme, por rezulton që mbi 70% e ndikimit negativ vjen nga paqëndrueshmëria e sistemit fiskal dhe vetëm 30% nga rritja apo ulja e taksave. Dhe kjo është smundja, besoj, që ne duhet ta korrigjojmë. Një fenomen që duhet kaloj nga pabarazia është diskutimi që është futur thellësisht në Shqipëri, që është oligarkia si fenomen dhe pastaj vendimarrja që qytetarët jenë të shkëputur. Kthehemi pas reklamave për diskutuar për oligarkët ekonomik dhe pastaj për tema të tjera. Rikthehemi në emisionin Ekopolitikë, pra diskutojmë për oligarki, pra term ekonomik ose që fenomen ekonomik, pra fuqia ekonomike, përkthyer pastaj në vendimarrje politike, ku shumica e qytetarëve ndjehen të përjashtuar. Nuk e di nëse është rasti pa shohim Berezovski me Jelcin këtu pamjet e viteve 90, nuk e di nëse është e njëjti fenomen në Shqipëri. Domethënë, oligarkia ka ekzistuar në gjitha vendet në periudha të caktuara kohe, domethënë. Dhe nuk përjashtohet dhe Shqipëria. Fakti është që oligarkët kërkojnë të kapin pozita dominuese në ekonomi përmes kapjes së politikës. Domethënë bëhen të gjithë pushtetshëm në ekonomi përmes kapjes së politikës. Dhe dihet që politika, vendimet politike ndikojnë ekonominë, sidomos në fazën e parë të zhvillimit, kur ekonomia kalon në hibride dhe kalon në një ekonomi tregu, nga një ekonomi e centralizuar. Dhe oligarkia pikërisht këtë bën që kap pozita dominuese në ekonomi përmes vendimarrjes politike. Dhe pastaj shtrembrohet aktiviteti ekonomik dhe nëse influenca bëhet aq e madhe, aktiviteti ekonomik zhvillohet për një periudhë shumë të gjatë i shtrembruar. Kjo është në dëm të vendit sepse krijon ato probleme që ne mundohemi t'i analizojmë ekonomikisht, por që në fakt origjinën e kanë nga një drejtim i shtrembruar. Ose keni diçka për shkak? Me ju treguat foton, në fakt kuptimi modern, që mos shkojmë deri në Greqinë e lashtë nga lindi termi oligark, kuptimin modern sot oligark vjen nga Rusia.
Dhe oligarkët rusë që u identifikuan si tillë, në fakt ishin njerëz që përfituan nga privatizimet, në mënyrë të veçantë privatizimet e naftës, gazit apo sektorëve tjerë strategjik, dhe pastaj u bën aq të fuqishëm sa u bën faktor i rëndësishëm në zgjedhjet politike, pushtetin lokal apo shumë elemente të tjerë. Dhe dy drejtime ka dikush i tjetë oligark. Ka ose drejtimin e përfitimit nga privatizimi, pra vënie dorë në një pasurie shtetërore publike, duke e privatizuar dhe duke i marrë ai gjithë përfitimet, që mund të jetë thash nafta, gaz, mineralet apo gjëra të tjera, ose nga lidhjet e ngushta me politikën, përfitime maksimale nga financimet publike, nga gjithë llojet e tenderave, pagar, thjesht si pasojë e klientelizmit politik. Në këtë kuptim, çdo korporatë e madhe ose çdo individ që ka përdorur këto dy burime quhet oligark. Dhe në një ekonomi, nëse dominojnë oligarkët, se që tha Ariani, denaturohet tregu, denaturohet zhvillimi, rritet pabarazia, sepse krijohet vetëm një pol që merr përfitimet maksimale. Dhe nëse fitimet dhe përfitimet grupohen në një pol të ngushtë, gjithë pjesa tjetër e ekonomisë thahet në një farë mënyre, sepse nuk ka mundësi as menaxhimi dhe privatizimi i burimeve kryesore natyrore dhe as pjesëmarrje në investimet apo në fondet e mëdha publike që ne japim. Dhe në rastin e Shqipërisë mendoj që nuk di të them është e gjerë apo është e ngushtë, po të dy fenomenet ekzistojnë. Dhe nëse këto dy fenomenet ekzistojnë, natyrisht një pjesë e personave që janë brapa këtyre e meritojnë si thosh atë konceptimin oligark. Pastaj shkalla e rrezikut që paraqesim për zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, për kapjen e politikës, për orientimin e saj drejt interesave të tyre, pastaj është çështje e ligjit, çështje e funksionimit të institucioneve dhe e fuqisë që ka shoqëria shqiptare për ta ndaluar këtë lloj simbioze që natyrisht është bllokuese dhe sfumuese për ekonominë. Ka fuqi shoqëria shqiptare, kalojmë tek pamjet e tjera. Pra, çfarë fenomen në Shqipëri është largimi i të rinjve ose largimi i krahut të punës, si ata të kualifikuar, si ata të pakualifikuar. Dhe kjo është kurba e aplikimit të llogarisë amerikane për vitin 2007. Dhe vjetre, ajo që tham pak më parë, me fillimin e krizës, kemi dhe një rritje të jashtëzakonshme të numrit të aplikimeve për llotarinë amerikane. Pra, kjo është një ndër mënyrat e largimit nga ekonomia shqiptare. Të tjerat janë dhe largimit të Gjermanisë, të Francës apo vende të tjera të Bashkimit Evropian. A kanë lidhje këto dyja, pra kriza ekonomike, vështirësitë ekonomike dhe emigrimi në masë, sepse vjetre që ka ndodhur në pikë saktuar 2011. Emigrimi është një fenomen që ka shoqëruar gjithmonë ekonomitë, domethënë, po të shohim vende që sot presin emigrant kanë qenë vende emigrantësh në të kaluarën. Domethënë, në fillim të viteve 1900 suedezët emigronin në Amerikë, sot Suedia pret emigrant, domethënë, që shkojnë, italianët po ashtu. Domethënë, emigrimi i ka shoqëruar këto vende është, domethënë, një arsye ekonomike është themelore, domethënë, që kushtet e jetesës, mundësitë e avancimit në jetë, domethënë, në vendet ku emigrojnë njerëzit, perceptohen shumë më të mira, sidomos për fëmijët e tyre, domethënë, gjen një sistem arsimor shumë më të mirë dhe i japin një mundësi fëmijëve që të avancojnë. Edhe në Shqipëri, domethënë, kjo është, mendoj, ne përmendëm rrogat, nivelin e rrogave. Nuk është niveli, se niveli është ai që është sepse nga ajo kemi ardhur, domethënë niveli pritet që të jetë i ulët, por mendimi im është që rritja e rrogave, ai është stimuli që i jepet, incentivi që i jepet njerëzve që të qëndrojnë në një vend. Nëse një njeri fillon një punë, dhe shikon që vlerësohet, shikon që megjithëse mund ta fillojë me një rrogë modeste, ashtu siç fillojnë të rritë përgjithsisht, por shikon që rroga fillon rritet, reflekton si thua rritjen ekonomike produktivitetit të tij, reflekton rritjen e produktivitetit të tij eksakt. Domethënë rritja ekonomike reale mat produktivitetin në rritjen e produktivitetit, një pjesë të rritjes së produktivitetit në rak vendi. Nëse një njeri shikon që me rritjen e produktivitetit vlerësohet nga punëdhënësi, atëherë incentivat i ka për të qëndruar dhe për të krijuar, për të bërë një karrierë në atë vend. Nëse nuk perceptohen, dhe unë kam frikë se një pjesë e mirë e shqiptarëve nuk i perceptojnë këto incentiva.
aplikojnë dhe ndodhë ky fenomeni i emigrimit. Mund të ketë dhe faktor tjerë, nuk përjashtohen, por faktori kryesor është ekonomik. Ekonomik dhe i perspektivës, për fëmijët sidomos. Shqiptarët bëjnë shumë për fëmijët, në vendet ku shkojnë, perceptojnë një sistem arsimor të mirë, nëse e fut atje, e mbaron shkollën dhe është i Zotit gjej një punë dhe të vazhdoj të bëjë një karrierë të suksesshme. Gjithçka bëhet me punë, edhe andej do punosh shumë, por ama percepton një perspektivë të qartë, më të qartë se në Shqipëri. Pikërisht, tu duhet ta vazhdoj dhe unë ke psikologjia dhe perceptimi që ne kemi për sigurinë dhe për zhvillimin e të ardhmen. Dhe kjo vjen përveç faktorëve ekonomik që janë kryesorët, vjen shumë gjithnjë më tepër nga faktorët politik në Shqipëri. Nëse ne kemi këtë situatë, konfliktualitetit të vazhdueshëm, paqartësie të vazhdueshme, se çfarë do bëhet nesër, dhe mbi të gjitha formimin e një mendimi që është shumë i dëmshëm, por fatkeqësisht e ndeshim për ditë, ky vend zbëhet. Dhe mua më vjen shumë keq kur e dëgjoj nga studentët e mi, nëse një i ri 19 apo 20 vjeçar është i bindur që ky vend zbëhet dhe unë do iki, apo në gjithë takimet që ne bëjmë me gjimnazistët për t'i parashtruar çfarë mundësish kanë për universitetin, në 2 vitet e fundit gati është trefishuar numri i gjimnazistëve që pavarësisht nëse realizojnë dot apo jo, dëshira e parë që shprehin është do iki jashtë. Pra, është edhe arsye ekonomike, po është bërë dhe një mentalitet i përgjithshëm që na dëmton shumë, që është dhe mbi bazë familjare, dhe mbi bazë shoqërore, po dhe mbi një diskutim përgjithshëm. Dhe detyrimisht reflektues si realitetit, janë gjërat aq keq në këtë kuptim. Pikërisht, sepse shumë raste më ka bërë përshtypje një kronike, një televizioni gjerman për një çift që ishte diku nga Shqipëria mesme dhe kërkonte azil në për ato kampet në Gjermani, kishin ardhur këtu dhe kishin ngelur çuditur që ata kishin një vilë 3 katëse, që kishin 2 makina, që ishin në një zonë më afër rrugës dhe me gjithë shërbimet e tjera dhe shtronin pyetjen çfarë mund të ketë shtyrë këta njerëz që megjithëse kanë që është për te kushteve ekonomike thonë. Për te kushteve ekonomike, atëherë konkluzioni ishte që mungesa e besimit për një të ardhme stabilizuar dhe me perspektivë. Dhe unë mendoj në ka një gjë që ne duhet ta shikojmë me shumë seriozitet për sa i përket emigracionit, sepse vala e parë e emigracionit ishte valë një çfryrje më tepër në emër të lirisë, që u bën 91-shin, 92-shin, për të shkuar në perëndim. Ajo që po ndodh tani, nuk është më ajo gjë se tani elementet themelore të lirisë, lëvizja e lirë dhe gjithë ne kultura, po themi e hapur dhe shumë gjëra të tjera ne i kemi. Tani të mendosh që t'ikin, sipas paktën dhe Bankës Botërore, po dhe statistikave tona, rregullisht në mënyrë të eshtur 60 deri 70.000 njerëz në vit, dhe 10 vjet ose 15 vjet nuk janë shumë që ne na mungojnë 1 milion njerëz. Ai është parashikimi që mos deri në 1 milion njerëz do i mungojnë ekonomisë shqiptare. Nëse nuk ndryshon tendenca, ky trend aktual, çik më shumë, çik më pak, ajo gjë mund të vazhdojë. Pra, çështja duhet parë në thelb dhe në strukturë. Pse? Tani janë shtuar shumë për shumë, nuk po ikin ata që janë të varfër. Në Shqipëri vitet e fundit po ikin ajo që quhet shtresë mesme. Dhe një pjesë e madhe e tyre nuk thonë që po iki për varfërisë. Po iki për një shkollim më të mirë, për një jetë më të qetë dhe më të sigurt, për një perspektivë për të qenë pjesë e një vendi apo një populli. Shprehja amerikane po votojnë me këmbë të tyre në një farë mënyrë. Po, pikërisht. Pra ne duhet ta shikojmë çështën kur ta analizojmë, jo vetëm si pasojë e varfërisë dhe e situatës ekonomike, po e gjithë këtyre faktorëve kompleks. Unë po i them dhe një herë çështjes rrogave. Rroga mesatare e sektorit privat është rritur 2.1% në terma nominal gjithmonë. Sektorit privat. Sektorit privat. Ai sektor që është sipas tregut, domethënë që nuk ndikohet nga ndonjë gjë, përveç rrogës minimale që është më e ulët. Pra rroga mesatare me 2% në vit. Inflacioni ka qenë 2%, rroga mesatare nuk është rritur fare në terma real. Pra sektori privat në 6 vjetet e fundit, në 4 vjetet e fundit ka mbetur në vend në terma real plas. Do të thotë që rritja ekonomike, e cila sipas një modeli të mirënjohur rritje, i dedikohet rritjes së fuqisë punëtore dhe rritjes së produktivitetit. Këtyre 2 faktorëve. Rritja e fuqisë punëtore ka qenë e vogël relativisht.
Pra, kryesisht ka ardhur nga rritja e produktivitetit, rritja ekonomike. S'do të ishte normale që rrogat të rriteshin të paktën 2% sa që janë rritur, plus 4%, 6% në vit. Kjo është minimumi që duhet bërë. Domethënë, po ta kishim në dorë. Po do të thotë në sektorin shtetëror janë rritur me 4%, pra shteti ka rritur më shpejt se sa privati. Po shteti e ka në dorë atë, edhe ndoshta më shumë, por përderisa sektori privat nuk e rrit. Po edhe thjesht më janë duke llogarit që 4 vjet minimalisht inflacioni është 2%. Po pra, në terma real nuk është rritur fare. 8% inflacion, 4% rritje pake. Dhe kjo është arsye mendoni që pritshmëritë e publikut kanë ndryshuar për ekonominë shqiptare sa për të larguar? Një nga arsyet, domethënë, po qëse rritja ekonomike nuk kthehet në benefit për ata që punojnë, po. Çfarë incentivi do ketë ai që të rri këtu? Ndërkohë se ne e anashkojmë diskutimin si shoqëri. Konkretisht, të është rritur rroga? Çështja e taksave, pra se firma thotë që po mund të rritet produktiviteti, por ndërkohë ka dhe shumë kosto të tjera të fshehura ose jo të fshehura që pengojnë të bëjnë rishpërndarje të pasurisë brenda fuqisë punëtore apo jo. Tash unë them, nëse ke rritje ekonomike duhet të kesh rritje reale pagash. Okej. Patjetër, ke rritje produktiviteti, duhet ta shpërblesh punëtorin, domethënë mund të ekzistojnë raste të tilla, por përgjithsisht nuk ka si të ndodhi domethënë. Natyrisht thelbi vazhdon të jetë ekonomia. Por megjithatë, fakti po marr një rast që duket absurd. Shqipëria hyn në grupin e vendeve me papunësi vullnetare shumë të lartë, gati 9%. Çfarë papunësi vullnetare? Papunësi vullnetare do të thotë që një pjesë e madhe atyre që janë pa punë, o nuk kërkojnë punë, ose nuk pranojnë atë lloj pune që i duket me pagë shumë të ulët. Dhe faktikisht, po të shikosh strukturën e pagave në Shqipëri, edhe sektorit privat kryesisht, po edhe një pjesë e madhe e sektorit publik, akoma është nivelet 20.000 lekë, 30.000 lekë, maksimumi 35.000 lekë mujore. Një pjesë e tyre që kërkojnë punë janë me diploma të shkollës lartë, me një nivel jetese deri diku drejt mesatares, dhe një vend pune që ofron këtë lloj page, natyrisht nuk është joshës fare. Mjafton të kesh një remitancë minimale 200-300 euro, 400 euro nga Italia, apo nga Greqia, apo nga Gjermania, dhe për një herë një sektor shumë i madh punësimi në Shqipëri nuk bëhet interesant. Dhe atëherë këto vende pune i zën një kategori tjetër që janë më pak shkolluar, më pak të kualifikuar, më pak motivuar dhe shkojnë në simbiozë të dyja. Dhe ne folëm për rritjen ekonomike në Shqipëri, po pak e përdorim termin rritje ekonomike cilësore. Pra, ajo rritje ekonomike që vjen nga një ekonomi që gjithsesi është relativisht e mirë kredituar dhe e mirë financuar, po njëkohësisht ka dhe një strukturë normale, një nivel minimal industrializimi, nivel mesatar produktiviteti, nivel mesatar inovacionesh, teknologjisë të reja, pra që ka atë dinamikën që ta jep elementi cilësor. Dhe nëse nuk e ke dot këtë element cilësor, atëherë gjithë pasojat vinë zinxhir. Se nëse ne hapim një vend pune, se themi 300.000 vende pune, 250.000, 350.000, po nuk bëjmë asnjëherë pyetjen me sa lek apo me euro do hapim një vend pune. Nëse hapim një vend pune me 2.000 euro apo me 2.500 euro, siç janë fasonët, ai vend pune me atë produktivitet e rendiment që ka, nuk garanton kurrë një pagë më të madhe se 30.000 lekë në muaj. Ama nëse hapim një vend pune mesatarisht me 15.000, 20.000 euro, apo në raste më të mira me teknologjitë që duhet. Pra, rritja ekonomike cilësore që thonë ju. Pra, varet shumë për atë që thamë në fillim të emisionit, nga kapitalizimi i ekonomisë, nga financimet. Është një rreth që nuk është se do na vi shkopi magjik, ajo që përmendi Ariani që parë, që duhet ndodhi kenesh, ajo që quhet take off-i. Ne jemi si thosh një aeroplan që vazhdon të rrim pistë. Dhe asnjëherë se ka atë energjinë dhe shpejtësinë mbi 350 km/h që bën take off-in shkëputjen. Pa bërë këtë shkëputje, mbas kësaj shkëputje, në mënyrë figurative, mund të filloj ajo rritje cilësore dhe ato gjëra që ne diskutojmë. Ndërkohë që shqiptarët po largohen, firmat e huaja po investojnë në Shqipëri, apo jo? Pra investimet e huaja direkte që është një pikë e rëndësishme. Gjithë diskutimi është këtu janë pamjet të projektit TAP, një projekt shumë i rëndësishëm ku punësoj me mira qytetarë shqiptar, pra punonjës shqiptar të mirë kualifikuar ose jo, paga të mira, por ndërkohë që është drejt fundit dhe
frika është që të paktën kjo do të ndihet pastaj edhe në konsum apo edhe në rritjen ekonomike në 2 vitet e ardhshme. Zëm lejon Ariani vetëm një kështu. Është e vërtetë që shqetësimi më i madh edhe i Bankës Botërore dhe institucioneve që bashkëpunojnë në Shqipërinë është që këto investime tuaja direkte kanë pas rezultat shumë pozitiv. Sidomos këto 2 të mëdha në 3-4 vitet e fundit. Po ti shtosh pasaj dhe disa vitet mira mundësisht eksportit energjisë elektrike ose sa konjunktura çmimesh të lëndëve tjera të para, natyrisht që kanë qenë vite pozitive. Tani çështja shtrohet, a do kemi mundësi që në vitin vazhdim të zëvendësojmë të 2 investimet tuaja direkte, por ajo që doja të thoja është që edhe këtë vit që këto po shkojnë drejt fundit, paktën sipas shifrave zyrtare, investimet e huaja direkte vazhdojnë të janë rreth 1 miliard euro. Pra, nuk kanë ardhur 2, 3 apo 5 të mëdha, po kanë ardhur 35 apo 55 më të vogla dhe më të mesme. Çështja është që sa më shumë shtohet numri i të voglave, aq më shumë shtohet risku që ato t'i kesh nga një vit në tjetrin edhe në vazhdimsi. Këto investime direkte të mëdha, këto vinë një herë, vazhdojnë 4-5 vjet dhe natyrisht japin efekt pozitiv. Pra ne çështjen e kemi, nuk duhet kemi frikë tani për momentin që po zvoglohen, se faktikisht nuk janë zvogluar. Edhe në ti referohesh në statit apo këtyre, vazhdojnë të jenë pothuajse në nivelin 1 miliard euro. Puna është çfarë sigurie kemi, dhe kjo siguri vjen nga dy faktorë, nga faktorët brendshëm politikave stimuluese që ne bëjmë, po dhe nga fakti që si po integrohemi me rajonin, se edhe TAP-i është projekt rajonal, nuk është projekt shqiptar. Pra çështja është, nëse Ballkani po krijon një hapësirë ekonomike, si thosh më unike, që dhe i këto lloj investimesh, që mund të jenë investime në aeroporte, investime në autostrada, apo në shumë elemente të tjerë, të mund të funksionojnë. Unë them që ne pak duhet shpresojmë që duke qenë vetëm dhe vetëm për Shqipërinë, të mund të kemi vazhdimisht projekte dhe investimet kësaj natyre jashtë kontekstit rajonal dhe evropian. Pa jo vetëm për Shqipërinë, po thonë do të kenë projekte të cilat lidhen me Maqedoninë ose me vende të tjera të rajonit. Po patën kryeministrat e rajonit, bashkëpunime në procesin e Berlinit dhe gjithë procesin e integrimit evropian, këtë lloj vizioni për të zhvilluar si territor, jemi shumë vende dhe shumë të vogla që gjithë secila të ketë një strategji të veçantë dhe mund të presi këto lloj investimesh. Ndajnë të mendim të vizion. Nuk do shtoja në një gjë këtu. Jam dakord plotësisht me atë që thot profesor Civizi që duke qenë shtetet vogla, domethënë, që të bëjnë interesante, duhet të joshin investitor për projekte rajonale, domethënë edhe projektet rajonale ka mundësi që të joshin investitorët. Ajo që do theksoja është që investimet e huaja drejt për drejta në Shqipëri janë shumë të rëndësishme edhe nga pikpamja e stabilitetit financiar. Domethënë Shqipëria është akoma një vend me një deficit kronik të llogarisë rrjedhëse, që do thotë edhe në vitet më të mira, këto vit 2018 ka qenë një vit i mirë, është rreth 6.5% e GDP-s, deficiti i llogarisë korrente rrjedhëse, që do thotë është rreth 1 miliard euro, saqë është vlefta e investimeve tuaja drejt për drejta pak a shumë. Domethënë, investimet tuaja drejt për drejta përveç se t'japin zhvillim të ekonomisë, të krijojnë mundësira, të fusin teknologji, të lejojnë mundësinë edhe për të financuar edhe për të financuar vleret nga jashtë, importet e vazhdueshme që bëjmë, domethënë që i tekalojmë eksportet. Dhe pra kjo është gjë shumë e mirë. Mendoj që teksa rritet ekonomia shqiptare, sot si ekonomia shqiptare GDP-n e ka rreth 14 miliard euro. 1 miliard euro nuk mjafton më, pra edhe për efekt të rritjes, ti duhet rritësh investimet e huaja drejt për drejta, pra këtë efekt sa stabilitet. 14 miliard euro me gjithë ekonominë informale të llogaritur. Po. Domethënë është pak a shumë, domethënë që rritja ekonomike nuk kupton duhet rritësh dhe investimet që të mbash të njëjtin stabilitet. Kalon dy fenomene kryesorë, pra rritja ekonomike e cila është megjithëse është e ulët, ka një trend pozitiv paktën në 3-4 vjet të ardhshëm, ka energjia ndihmoi tek pamja tjetër. Dhe diskutuam për pjesën e dytë tek pjesa pa barazisë apo shqetësimet të emigrimit të qytetarëve shqiptar krahut të punës. Pamjen tjetër të lutem, ndërkohë dhe duket si diçka jo që nuk përdoret shumë në ekonomi, por është indeks ekonomik që është indeksi i lumturisë. Pra, si një fenomen për të kuptuar se sa është mirëqenia e qytetarëve të një shteti, përveç pjesës ekonomike, por dhe indeksit të tjerë. Dhe Shqipëria
ndodhet në vendin e 109 në botë. Po jemi me Kenjen, me Nambien, Bangladeshin, Zambien, Gabonin, pra jemi vendet afrikane, kryesisht për vendet afrikane. Kjo lidhet me dy faktorë, edhe me situatën. Ekonomikisht nuk kemi asgjë të përbashkët ndoshta me këto shtete, por në perceptimin e të jetuarit në këtë shoqëri është e ngjashme. Të përbashkët se indeksi lumturisë është edhe perceptim, në çfarë koncepti ke për lumturinë, po është dhe tregues konkret, indikator, nivelin e të ardhurave, fuqinë blerëse, nivelin e shërbimeve dhe shumë elemente tjerë. Shëndetësia edhe kështu me radhë pastaj pjesë shërbime publike. Sa i flitet sot për varfrinë, për shembull, ka 3 shkolla ose 3 shpjegime. E para është varfëria monetare me cilën ne merremi vazhdimisht, me $1, me $2, me $4, me $5, pra është pjesa monetare. Po përveç pjesës monetare janë dhe 2 elementë rëndësishëm. E dyta ka të bëjë me shërbimet që disponon një popullsi e caktuar, pra furnizimi me ujë, me energji elektrike, me rrugë, me ambulanca, po ka dhe një tregues të tretë, sa e aftë dhe e përgatitur është një shoqëri apo individet e saj për të dalë nga varfëria. Pra, çështja e indeksit lidhet me këtë, po lidhet me perceptimin. Unë i mbetem mendimit që ne sot një pjesë konsiderueshme të pesimizmit është edhe fryma, një lloj fryme e përgjithshme pesimizmi që ekziston, që nganjëherë i agravon dhe disa tregues që janë të mirë duke si të më pozitiv. Dan keni mendim për këtë pjesë? Domethënë, mendoj që shqiptarët kanë pritshmëri më të larta dhe zhgënjehen. Tashi nga ana tjetër, të kesh pritshmëri të larta nuk është me domosdoshmëri sepse ke një stimul, një forcë të brendshme, duke pasur pritshmëritë e larta, mundohesh të avancosh më shumë, domethënë ke një ambicie më shumë. Dhe ndoshta mund ta shpjegoj me atë që në Shqipëri nuk mendoj se ne jetojmë si në Bangladesh, ne jemi më mirë se Bangladeshi. Patjetër. Pra nuk ka pse të jemi aty, por ajo që tha profesor Civici që në krahasim me pritshmëritë ne zhgënjemi më shumë. Kalojmë tek famja finale dhe nuk dua koment nga ju te kjo pjesë sepse është politike, tek fotografia e fundit është kryeministri i vendit. Pra gjatë kohës së fushatave elektorale, kryeministri mundohet t'i premtojë gjithçka dhe t'i japë imazhin e lumtur të Shqipërisë. Jo vetëm kryeministri aktual, por besoj çdo lloj politikani në përgjithësi. Çfarë munduam në këtë emision është t'i bëjmë anatominë jo të krizës, por anatominë e ekonomisë shqiptare, pra të kuptojmë fenomenet që po ndodhin, duke bazuar me disa fakte dhe shifra konkrete. Falenderoj të dyve që ishit në studio. Faleminderit. Do që të emisionin Ekopolitikë me mua Besar Kadian. Natë mirë.